Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku jemi së bashku e jente sot, është një ditë e këndshme, sepse paralajmëron, si të themi, hënën e plot në shenjën e Luanit. Nuk jemi akoma me hënë të plot në shenjën e Luanit, nderin e madhë do të kemi nga mesdita e nesërme dhe gjatë fundjavës, por me që nesër është e premte dhe në bëjmë një parashikim të përgjithshëm për fundjavën, detyrimisht ky parashikim do na japi si të themi ndikimet e forta të kësaj hëne të plot në Luan, të cilën e kishim të nevojshme dhe do të ndjejmë si një dhurat në fund të janarit. Janari është një muaj që të paktën, ju se nuk na ka lodhur, na ka lodhur paksa për efekt të Jupiterit të kundërt. Jupiteri i kundërt nuk na ka lënë të zhvillohemi në planet tona. Gjithmonë ka dashur të sqaroj të kaluarën, gabimet, problematikat dhe nuk mund të themi që kemi bërë një hap më shumë. Por dhe ata që kanë bërë një hap më shumë ose kanë menduar se kanë bërë një hap më shumë në punët e tyre ose në marrëdhëniet e tyre ose situata të rëndësishme të jetës ekonomike, unë mendoj që përsëri duhet këtë optimizmin ose super optimizmin tash mbajnë pak nën kontroll. Asnjë gjë e përfunduar me Jupiter të kundërt nuk mund të ketë vulën e suksesit. Çdo gjë që fillon mbas Jupiterit të kundërt do jetë gjithsesi më e mirë dhe më e programuar. Sot në fakt hëna është në shenjën e gafores. Para se të flasim për kombinimet e hënës në shenjën e gafores, që gjithsesi përsëri sot ka përballje me Saturnin, me Uranin dhe është një hënë disi e lodhur, paksa nervoze dhe me dëshirë për të bërë ndryshime, por shumë, si të themi, emocionale dhe ndjeshme për të bërë ndryshime të mëdha ose për të përballur me situata të vështira. Por para se të futemi këtu, me këtë përballje të hënës sot dhe si do ndikoj të shenjat tua, sot kemi vendosur pra të flasim për vitin 2013, si u ta kem personat që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit. U bë një javë që nuk po flasim, por sot erdhi dita, është e njëjtë ditë e Jupiterit, gjithmonë ai jep një çik më shumë optimizmin dita Jupiterit për të folur, ndoshta edhe për më shumë për gjëra të tjera. Mirë. Si e kanë 2013-ën njerëzit që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit? Në fakt, deri në fund të janarit, edhe këta persona, pra që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit, do shikojnë që në planet e tyre nuk mund të ketë zhvillime të rëndësishme, ose nuk mund të ketë nxjerrë konkluzione shumë të forta. Midhat të ndikimi kryesor i planetëve ka qenë jetën e tyre sociale, në bashkëpunimet me miq, shok, mbështetje për kraje. Mbas janarit, ata do kuptojnë, mbas gjithë pengesave që kanë pasur, kontradiktave që kanë pasur, do kuptojnë dhe mekanizmin e funksionimit të gjërave, ose të temave të rëndësishme të tyre. Fakti që do kuptohet ky mekanizëm, do bëjë që ata të zhvillohen, pra, personat e lindur me Jupiter në shenjën e Luanit, jo në bazë të fatit, në kuptimin që erdhi fati dhe ndikua ngjarje të fatit, por në bazë të një metodologjie. Në kuptim, që do t'i kenë programuar mirë lëvizjet e tyre, do t'i kenë sqaruar mirë qëllimet e tyre, do jenë organizuar më mirë. Dhe në kjo metodologji do t'i bëjë që gjithsesi në hapat e tyre konkret, në qëllime dhe në tema shumë të rëndësishme, mbas janarit të kemi pak më shumë zhvillime. Dhe e bukra e gjithë kësaj ikone është që do kenë një përfytyrim ose një plan, si të themi, të plot, të kompletuar dhe sferik. Në momentin që ky plan është i kompletuar dhe sferik, atëherë do shikojmë që nuk kanë gjë të paqartë në lëvizjet e tyre. Por çfarë duhet të kenë kujdes gjatë 2013-s dhe kush janë ndikimet e planetëve që ndoshta e vështirësojnë edhe mbas janarit lëvizjen ose ndikimin e jetës tyre? Është Saturni dhe eklipset. Çdo të thotë ky ndikimi i Saturnit dhe eklipseve tek njerëzit që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit. Në fakt, do të thotë këtë që nuk duhet të humbin kohë me shumë punë paralele. Nuk duhet të angazhohen në veprimtari për të humbur energji, sepse hajt kanë dalë shumë gjëra para meje. Pra duhet të jenë shumë dhe këta të përpikt, selektiv dhe përzgjedhës
qof në rrethin shoqëror, qof në jetën e tyre sociale, qof në lidhje me qëllimet, qof në lidhjet me temat e rëndësishme të punëve të tyre. Dhe një pikë shumë e rëndësishme për ta do jetë rivlerësimi. Rivlerësimi, sidomos në çështje pune. Dhe si të themi, një gjykim i gjithë veprimtarisë së tyre të 12 viteve të fundit. 10-12 vitet e fundit është si të themi bëhet një lloj analize, një lloj bilanci i fuqishëm i këtyre personave. Çfarë kanë arritur, çfarë gabimesh kanë pasur, çfarë pengesash, çfarë përparimesh në disa situata. Pra, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 10-12 viteve të fundit? Dhe pikërisht personat e lindur me Jupiter në shenjën e Luanit, këtë tendencën e kësaj analize do ta kenë të fortë. Por çfarë është rivlerësimi? Rivlerësimi kryesisht në çështje të punës. Dhe pikërisht njerëzit e lindur me Jupiter në Luan, që kanë pasur probleme me punën gjatë këtyre viteve të fundit, ndoshta u është krijuar një traumë ose këtë vit del në pa një traumë e krijuar nga këto procese dhe detyrimisht që duhet të ecin përpara në bazë të një organizimi dhe jo duke qenë optimist që i kalova pengesat, se mund të vi një moment që duket si kur çdo pengesë në lidhje me punën u ka përcyje. Dhe ky optimizm, ose super optimizm do thosha, ose veprim hiperbolik në disa raste, mund të ndodhë dhe mund të bëjë që përsëri të kthehemi në një dështim. Në qoftë se u kalua një traumë, një problem, atëherë përsëri duhet të jenë shumë të angazhuar, shumë të organizuar që të mos përsëriten probleme. Pra gabimi më i madh duhet optimizmi dhe veprimet hiperbolike. Megjithatë, nga data 20 maj, njerëzit e lindur me Jupiter në shenjën e Luanit do shikojnë që disa nga projektet e tyre thelbësore po marrin drejtim, ose i është vënë pikë ambi, mund të themi, kanë arritur në një pikë të caktuar, të mirë, të veprimtarive të tyre. Mbas 26 dhe në 20 qershor, më falni, do kemi dhe një çështje shumë të rëndësishme që do të realizohet ose të favorizohet me shumë sukses. Mbas 26 qershorit, këta persona do bëhen shumë esostrafis, shumë të brëndshëm, do fillojmë të mendojnë për planifikime të arshme të punve, por do kenë dhe frikë të bëjnë zgjedhje të hapura, ose të dalin me dëshirat e tyre hapur. Diçka nuk i lejon të ndjehen shumë të qetë, shumë të qartë, ose shumë të vendosur për gjërat që do bëjnë. Dhe është për shembull një periudhë të paktën deri në fund të vitit, shumë të tërhequr, shumë të përmbajtur, ose është një periudhë pritje. Në disa raste kjo periudhë pritje nuk do jetë e lodhshme. Madje do jetë një periudhë ku ata do mësojnë nga vetja, do kuptojnë dobësitë e tyre, do marrin vendime. Madje nëse merren dhe me veprimtari krijuese, do themi që fundi vitit në këtë pritje do jetë shumë i rëndësishëm. Aty do marrin edhe frymëzim, do ndjen edhe më të qetë, do krijojnë ide të reja ose do ndjen më krijues, mund të themi. Por ajo që është më e rëndësishmja duhet ditur që kjo periudhë pritje paraprake, që presupozohet të jetë e mirë gjithsesi, më thënë, do jenë të brëndshëm, do merren me veten, do gjykohen me veten, do frymëzohen me veten ose do lindin ide të reja, kjo periudhë pritje mund të zgjasë një vit ose një vit e gjysëm. Vetëm mbas një viti dhe një vit e gjysëm mund të shikojmë shpërthime, lulëzime, hapje më të mira të mundësive dhe të shanseve në jetën e personave që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit. Mund të themi dhe këtë që në vjesht do kenë shumë ndikime instiktive. Vjeshta do jetë, si të themi, një nga periudhat ku ata instiktivisht do ta ndjejnë se çfarë duhet të bëjnë, çfarë vendimesh duhet të marrin, dhe si të themi do ta kenë dhe më të lehtë. Por gjithmonë mbas një lodhje që ka ndodhur dhe mbas një premtimi hapjesh situatash në të ardhmen. Pra, instikti do t'i bëjë që të tërhiqen, të marrin vendime të duhura, të bëhen krijues ose të qetësohen në këtë periudhë pritje dhe pastaj do shikojmë që vetëm pas verës së 2014-s një hapje ose një mundësi më shumë. Më të favorizuar do jenë njerëzit që kanë lindur me Jupiter në shenjën e Luanit, por që e kanë në ditët e para, pra në gradët e para të shenjës së Luanit. Do me thënë në ditët e para të kësaj shenje. Ata do shta do kenë një rifreskim marrëdhënies dhe situatash kryesisht gjatë kësaj vere. Në gusht, për të gjithë personat e lindur me Jupiter në shenjën e Luanit, do kemi një periudhë të vështirë, ndoshta do ndjehen si të bllokuar, sikur punët e tyre nuk ecin dhe pikërisht kjo do jetë periudha më
kontradiktore ose që duhet ta marrin më shumë parasysh ose që duhet të ndihmohen më shumë gjatë problematikave që do t'u kenë dalë. Mirë, to ishin për sa i përket parashikimeve për njerëzit e lindur me Jupiter në shenjën e Luanit. Për gjithë ju të tjerët që nuk e dini ku e keni Jupiterin, numrin tim të kontaktit e keni, mund të më pyesni në hartën tuaj astrologjike. Do vazhdojmë nga e hëna e tutje me Jupiterin, me njerëzit e lindur me Jupiterin në shenjën e Virgjëreshës dhe deri në fund të shenjave me radhë për të parë më konkretisht se sa i ndihmon ose çfarë pengesash mund të sjellë planeti i fatit Jupiter pra deri në fund të vitit 2013. Mirë, fillojmë pa humbur kohë sot me parashikimin, sepse tham kemi një hënë disi të vështirësuar, një hënë që vazhdon në gafore, që na lidh shumë me familjen, na lidh me të afërmit, na lidh me ambientet tona, por edhe me disa tendenca dhe goditje nga jashtë për ndryshime, por edhe me vështirësi që na dalin qoftë në çështjet ekonomike ose në marrëdhëniet me njerëzit e afërt. Fillojmë pa humbur kohë me parashikimin për gjitha shenjat për të parë ku ky ndikimi hënë sot mund të jetë pozitiv ose mund dhe të na pengoj sadopak. Fillojmë me dashin. Për sa i përket dashme, dita e sotme ndoshta ka të bëjë me një vendimarrje shumë personale të tyre në planin erotik, emocional ose në lidhje me marrëdhëniet me të afërmit. Disa gjëra do thuhen hapur ose disa marrëdhënie dhe veprimtari të njerëzve të afërm të dashve do dalin hapur dhe në disa raste shumë dash do ta ndjejnë veten jashtë masë të çorientuar, jashtë masë të tradhtuar dhe si të them, dhe të zbuluar nga ana ekonomike. Ky zbulim ekonomik shpirtëror do bëjë që shumë dash të mos ndjehen mirë dhe të mos dinë ku mund të afrohen dhe ku mund të bashkëpunojnë dhe ku mund të kenë më shumë besim. Megjithatë, hëna në gafore është tregusi kryesor. Pikërisht e njërës të afërm përsëri të familjes, është e vetmja mundësi shpëtimi, relaksimi, qetësimi, diskutimi dhe, si të themi, shprehje e gjithë mundësive ose pa kënaqësive që keni, pa marrë vendime të tjera serioze. Pra duhet kushilloni dhe të mbështeteni te dikush i afërt. Megjithëse problemet vijnë zakonisht nga njerëzit e afërm në këtë kohë. Mirë, shkojmë te demët. Shkojmë te demët të cilët, me sa duket, në ditën e sotme do kenë një vështirësi në marrëdhëniet e tyre në çift me bashkëpunëtor të afërm dhe me përballje me kundërshtarët. Është dita që të gjithë ngrenë krye, të gjithë duan të kundërshtojnë dhe ashtu papritur demët ndjehen të sulmuar nga gjithë anët. Probleme ligjore, studimore, probleme me punën, probleme me bashkëpunëtor të rëndësishëm ose probleme në çift, do shikojmë që sot do fillojnë të lulëzojnë ose do dalin në pa të gjitha vështirësitë e një marrëdhënie. Nëse keni pasur marrëdhënie problematike, kështu që edhe ju duhet jeni të qetë, të tërhequr, nuk është momenti ta acaroni dhe ta hapni fronte debati në shumë anë. Përpiquni të organizoheni dhe të merreni më mirë me mundësitë dhe shanset që keni ju për të përparuar kundrejt këtyre problematikave që do dalin sot. Dhe shkojmë te binjakët, të cilët me sa duket në një çështje shumë të rëndësishme pune në ditën e sotme, do fillojnë të ndjejnë pasiguri, do përkeqësohen disi situatat dhe me sa duket nuk do ta ndjejnë veten të stabilizuar dhe të qetë. Kështu që binjakët që kanë pasur probleme me punën dhe i kanë diskutuar ndoshta me miq, shok ose e kanë hapur zemrën e tyre diku, do shikojnë që do ndjehen të tradhtuar, këto fjalë kanë shkuar si thashë them me poshtë lartë dhe e kanë vështirësuar më shumë pozicionin e tyre. Kështu që çështje pune ose diskutime në lidhje me punën që janë hapur më shumë, janë prezantuar më shumë, janë debatuar më shumë ose edhe janë thënë pa në një të keq mund të kthehen në kundërshtim të binjakëve në ditën e sotme. Kujdes dhe pak me shëndetin, jemi në një ditë që vërtet gjërat duket sikur po stabilizohen në këtë drejtim, por përsëri pas ka ca problematika të vogla. Kujdes me shpenzimet. Nuk është momenti që të shpenzoni ju më shumë për të tjerët ose për situatat e paqarta. Pra mbani një çik buxhetin tuaj më nën kontroll në ditën e sotme. Edhe shkojmë tek gaforet, të cilat me hënën në shenjën e tyre mendohet që u ka
momenti të bëjnë disa ndryshime ashtu si shduan ato, por me sa duket në këto ndryshime do ndjenjë që vështirësit e tyre do hapen për sëri, sepse diskutimet që do kenë me partner të afërm, ose me bashkëpunëtor të afërm, ose me marrëdhënien e tyre në çift, do shikojnë që këto diskutime nuk do jenë të qeta, nuk do jenë të ekulibruar dhe sot mund kemi probleme emocionale, erotike, probleme me fëmijët, probleme me karierën dhe me punën, të cilat ndoshta janë ngacmuar nga disa, ose do ngacmohen nga disa iniciativa të vetë gaforëve të pastudiuara mirë, ose disa përshpejtime, akuzash që mund të ngrenë gaforet ndaj të tjerëve. Prandaj kujdes në bisedimet me prorët, me partnerët në çift dhe me bashkëpunëtor të afërm. Dhe shkojmë tek Luanët, të cilët ishin ku ishin paksa në tensionin e një pune të një ndryshimi, tashmë marrin dhe një përgjegjësi më shumë. Por kjo përgjegjësi mund të jetë familjare, mund të jetë një përgjegjësi pune, e cila me sa duket nuk është për momentin shumë e mirë për ta ose nuk është shumë e përshtatshme për ta. Kështu që nuk do t'ja dalin dot me përgjegjësit ose do lodhen pak më shumë. Do lodhen pak më shumë, qoftë me punën, qoftë me angaritë të ndryshme dhe do duan të gjejnë pak kohë për veten e tyre. Të shohim se sa o ta gjejnë kohën. Në fakt është e thënë që Luanët në këtë kohë, në këtë ditë, duhet merren pak më shumë me veten e tyre, të mos harxojnë më shumë energji për të tjerët dhe mos të ndjehen të detyruar që disa veprimtari ose në disa marrëdhënie nuk kanë qenë prezent, ose të mos akuzojnë veten që janë fajtorë për prishjen e disa situatave, qoftë me punën, qoftë çështje të rëndësishme të vetes tyre. Nëse do fillojnë të merren me terma unë jam fajtor se bëra nuk vetë gjykime shumë të forta, atër do shikojmë që shumë Luan mund të ngele në një batak dhe të mos zhvillohen më tej këto ditë, që futet dhe hëna e plot në shenjën e tyre dhe u jep mundësi të çlirohen nga shumë pengesa ose paqartësira. Dhe shkojmë te virgjëreshët, të cilët me sa duket hëna në shenjën e gaforës është një simbol i mirë për krahas, por ka të bëj edhe me përkrasit dhe me mbështetës të ndryshëm, të cilët i keq informojnë, i keq stimulojnë në këtë kohë dhe si të themi u drejtojnë në rrugën e jetës. Të gjitha marrëdhëniet që kanë me miq, shok në këtë kohë janë të rëndësishme, por ndikimet e shoqërisë, të miqve, të shokve dhe këshillat e tyre ndoshta nuk janë më të mira të mundshme për virgjëreshët. Por virgjëreshët, duke qenë se ndikohen shumë nga rrethi i tyre shoqëror dhe rrethi me cilën në të cilin janë familiarizuar, do t'i marrin këto këshilla si të mirë qëna. Në këtë moment, do kpusin lidhje të forta me njerëz të rinj, ose mundësi të reja që kishin jetën e tyre për të përparuar. Dhe duke i kputur këto lidhje dhe mundësi të reja, do ngelen pikërisht në informatorët e tyre, ose në njerëz që gradualisht të po fillojnë të drejtojnë jetën. Të shikojnë në qovë se deri në fund të janarit, do shpëtojnë virgjëreshët nga njerëzit që kanë filluar të ndikojnë më shumë, ose kanë filluar të drejtojnë pa kuptuar në rrugën e tyre. Dhe shkojmë te peshorët, të cilat me sa duket në ditën e sotme do merren dhe ato do vazhdojnë të merren me çështjen e punës, mund të dalë një problem i cili mund të jetë një problem i si të themi i vështirë për sa i përket punës dhe hapjeve të reja, ose nëse kanë filluar një veprim të ri të re, një punë të re, një bashkëpunim të ri, sot do fillojnë ato pengesa të dalin në pa pengesat e para, ose vështirësit e para, qoftë në planet ekonomike. Duket që sot peshorët nuk do të ndjejnë veten të qeta ekonomikisht, në shpenzimet që duhet të bëjnë, ose në detyrimet që u kanë dalë para vetes tyre. Po kështu edhe në një hapje e re, mundësi e re, bashkëpunimi i ri, ose investimi i ri, ndoshta nuk do t'i gjejë të përgatitura mirë peshorët për sa i përket anës ekonomike. Kurse në planin personal, përsëri peshorët do ndjen sikur nuk u përket atyre në këtë kohë plani personal, ose sikur e kanë humbur një shans dhe mendojnë që më mirë po merrem me punën dhe nuk po jap dorë asnjë gjë tjetër me mendimin që e kam humbur dhe nuk mund ta rifitoj dot më. Pikërisht kjo neglizhencë ndaj ngjyrave të veta personale, ndaj si të themi dëshirave dhe pasioneve të veta, mund të bëjë që të mos bëjnë mirë as punën e tyre, e cila është sot problematike, dhe të lëmbra pa dorë dhe shumë
gjëra të rëndësishme të cilat në të ardhme përsëri do të dalin si pengesa para vetes tyre. Dhe shkojmë tek akrepët të cilët të paktën sot me hënën në shenjën e gafores vazhdojnë të pretendojnë për hapje mundësish, punësh, udhtime, çështje studimore, kualifikime të ndryshme dhe pretendojnë të zgjerojnë rrethin e marrëdhënieve të tyre. Edhe ata sot do ndeshen me një pengesë personale, me një ftoje personale, sepse në hapat që kanë bërë këtë ditë kanë ndeshur vetëm një lloj pengese, një lloj prite, një lloj pakënaqësie ose një lloj pamundësie për t'u hapur rrugët. Dhe më e keqja është se akrepët kanë kuptuar që kjo pengesë u është bërë nga njerëz me mirëdashjen e tyre. Do me thënë, jo se ata nuk kanë pasur mundësi t'u hapin punët, bashkëpunime dhe situatat, por nuk kanë dashur. Dhe pikërisht, ideja e mos hapjes me qëllim të punëve dhe të veprimtarive, kthehet tek akrepët në një lloj inati, në një lloj padrejtësie që është bërë dhe në një lloj hakmarrje në disa raste. Dhe varet nga nivelet e akrepëve se ku mund ta nxjerrin inatin dhe hakmarrjen e tyre. Është pikërisht kjo pikë e vështirë në ditën e sotme, sepse nuk do synojnë më drejt balafaqimit ose drejt planeve për hapje konkrete punësh të reja ose për zhvillim bisedash, por do synojnë më shumë në një plan hakmarrje ose në një kundërshtim, i cili në disa raste nuk i dihet se si do ta marrë drejtimin. Dhe shkojmë tek shigjetarët, të cilët në ditën e sotme do merren kryesisht me çështjet ekonomike, me shlyerje detyrimesh dhe situata të cilat dalin të reja për sa i përket shpenzimeve të tyre. Megjithatë, një gjë është e sigurt që disa detyrime do të shlyejnë në ditën e sotme. Shlyen disa detyrime, ngelen akoma detyrime për të shlyer, prandaj dhe shigjetarët nuk do jenë në formën e tyre më të mirë fizike, megjithatë dhe psikologjike. Megjithatë, diçka e mirë do ndodhi në planin erotik, i cili do t'i stimuloj, do t'i bëj më shumë frymëzues, ose diçka e mirë do ndodhi me vetë energjinë e tyre ose me një bashkëpunim të mirë që do t'i bëj më shprezdhënës ose si them unë do t'i bëj që të ndjenë më mirë për sa i përket hapjeve dhe mundësive dhe vazhdimit të përpjekjeve të tyre. Por kryesisht përpjekjet e shigjetarëve këtë ditë do kenë të bëjnë më shumë me çështjet ekonomike. Sot dhe nesër një herë do sqarojnë mirë një plan ekonomik ose do këmbgulin shumë për një fuqizim ose një gjetje të dytë burimesh ekonomike. Pa kujdes edhe me shëndetin e shigjetarëve. Dhe shkojmë te briçapët, të cilët e kanë hënën përballë shenjës tyre. Kjo është një hënë e bukur, dominante mund të themi, kërkon një bashkëpunim të ri, një hapje të re, por ndoshta briçapët duhet të lënë mbrapa disa çështje të rëndësishme familjare ose disa konkluzione ose disa kundërshtime nga njerëzit e familjes për t'u hapur në një punë të re, në një bashkëpunim të ri dhe në një marrëdhënie të re. Pra, çdo gjëre që mund të fillojnë briçapët sot, nuk do gjej atë konsensusin ose si të themi për krajen, qoftë njerëzve të afërm të familjes, qoftë njerëzve të cilët kanë bashkëpunuar më përparë, qoftë edhe të njerëzve të afërm nga ana emocionale. Çdo gjë që bëhet me iniciativën e tyre ose dhe me ndikimin e të tjerëve i cili është shumë i fortë. Do thotë dikush, po kryesisht kundërshtime do kenë, ata bëjnë këtë hapje apo jo? Unë do thosha që hapja është diçka e mirë, do me thënë stimuluse, por nuk duhet marrë vendime, nuk është momenti për të bërë një lëvizje në ditën e sotme. Ka kaj shumë kundërshtime dhe kaj shumë pendesa, sa që kjo gjë e re që mund të filloj, mund të dështoj shumë shpejt. Prandaj shikojnë me vëmendje hapjen e re, ose gjërat e reja që ju janë propozuar këto ditë. Të flasim nga java tjetër më mirë, më konkretisht për gjërat e mira që do bëni. Ndoshta flasim dhe nesër, por nesër do jeni më të qetë për të parë pse do të rrezikonit sot. Dhe shkojmë tek ujorët, të cilët në fakt me hënën në shenjën e gafores kanë shumë angazhime për sa i përket punës, kanë shumë angazhime për sa i përket shëndetit dhe disa plane të tyre sikur nuk po shkojnë mirë, sidomos lidhje me karrierën. Sot do ndjejnë pengesën e një plani ose të një situate me pror, me njerëz të rëndësishëm, me njerëz të ligjit, të cilët i kishin premtuar shumë, kërkonin bashkëpunime ose një pozicion të mirë ju kishin premtuar dhe mbase sot nuk dalin këto premtime ashtu siç duhej ose duken vështirësit e një ecurie. Prandaj shumë ujor do ta ndjejnë veten duke bërë punë,
por duke mos bërë asgjë sipas asaj që kishin planifikuar ata për një çështje më të rëndësishme karriere ose çështje personale. Pra kemi një blokim plani ose një blokim ecurie. Dhe shkojmë tek peshqit, të cilët në fakt duket sikur janë shenja më e favorizuar përsa i përket anës emocionale, veprimtarive krijuese, çështjeve erotike, duket sikur gjërat po marrin një hov në shenjën e tyre. Por sot kemi një penges që nuk vin nga ata, nuk vin as nga njerëzit me cilët bashkëpunojnë, por vin nga gjërat jashtë, nga subjektet jashtë, vin ndoshta penges fati, vin pengesa ligjore, vin pengesa komunikimi, vin pengesa të cilat nuk janë dorën e tyre. Atëherë çfarë duhet bëjmë peshqit? Të mbahen mirë me veten, të mbahen mirë me njerëzit që duan, të japin më shumë optimizëm vetes sa të kaloj momenti i fortunës i cili nga njerë vjen edhe papritur. Dhe do kaloi, se nesër do flasim shumë bukur për peshqit, do flasim shumë bukur për gjithë, sepse është hëna e plot në luan dhe kërkon pak më shumë gëzim gjatë saj fundjave. Mirë, ju uroj të këndshme këtë ditë, ja kaloi linja regjis, numrin tim e keni, për çdo gjë mund të flasim së bashku. Mirë pafshim!